Atëherë lidhemi tani me Krist Martiron për të mësuar edhe të para që vijnë nga sporti në këtë fillim dite. Atëherë ja ku je Krist, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Olona, mirëmëngjes Blendi. Shohim shkurtimisht zhvillimet dhe informacionet që vijnë nga Kupat e Evropës. Manchester United avancoi më tej në çerekfinalet e FA Cup. Djajtë e kuq nuk gabuan përpara skuadrës së Championship Derby County. United mbylli llogaritë që në 45 minuta të para. Atje ku shënoi me mbrojtësin Shaw dhe sulmuesin Ighalo. Sërish ishte nigeriani ai që la gjurmë edhe në pjesën e dytë me Manchester United. Që tani më luan përballë surprizës Norwich në raundin tjetër. Radhët e Derby County aktivizohet edhe Wayne Rooney, sulmuesi historik i djajve të kuq, i cili u përball për herë të parë me ish skuadrën e tij. Një gol pak minuta nga fundi i ndeshjes i dhuroi Athletic Bilbao biletën e finales në Kupën e Mbretit. Bilbao mund 2-1 nga Granada në ndeshjen gjysmëfinale të kthimit. Megjithatë, fitoria në duelin e parë dhe goli në fushën kundërshtare i japin të drejtë skuadrës baske të luajnë për trofeun. Në finale nuk është as Real Madridi dhe as Barcelona, por Real Sociedad, të cilëve ju desh të kalonin një rival si Mirandesh për të mbritur në raundin final të kupës. Ndërsa në Kupën e Francës, Saint-Étienne është skuadra tjetër finaliste. Jeshilët u kualifikuan në mënyrë spektakolare me një gol në minutën e 94, ndërsa përballja me Rennes po i drejtoi kohës shtesë. Në Francë, sikurse në Angli, përballjet nuk kanë ndeshje kthimi. Saint-Étienne triumfoi me rezultatin 2-1 në fund të takimit, por arritja tek trofeu i Kupës së Francës nuk do të jetë edhe aq i lehtë për ta, duke parë se në finale do të kenë përballë një emër jo të vogël sikurse kampionët e Francës Paris Saint-Germain. Ishin këto zhvillimet shkurt për këtë hapësirë të parë nga sporti.